Më e një zetë një 2024, në gjykatën e Hagës, do të mbajt një seancë vendimtare ku Fadil Geci, një figur e njohur e politikës kosovare dhe bashkëpuntori i ngusht Ibrahim Rugovës, do të dëshmoj kundër akuzave të ngritura mbi komunikatën 59. Ky dokument, si pas familjes Geci dhe vetë Recep Selimit, u hartua nga Hashim Thaci, atëher një prej figurave kryesore të ushtrisë qërimtare të Kosovës, dhe luajti një rol qëndror në përplasit e ashpra mes sfakcioneve politike të kohës. Komunikata 59 ka qenë për vite me radh një pikë nevralgjike në historinë politike të Kosovës, duke shërbyer si justifikim për disa nga aktet më tragjike të dhunës politike. Sipas këtij dokumenti, dy mbështetës të lidhjes demokratike të Kosovës, Besim Dajaku dhe Bekim Kastrati, u vran, ndërsa vëllezërit e tjerë u plagosën rënd. Fadil Geci, i cili është përmendur vazhdimisht në këtë kontekst, Tani do të ketë mundësin që të balafaqojt me akuzat dhe të ofrojt dëshmi në lidhje me rolin e thaqit dhe figurave të tjera televizjes populore të Kosovës në hartimin dhe shpëndarjen e kësaj komunikate. Në një video të publikuar nga gjykata speciale e prezentuar nga prokuroria, Recep Selimi ka pranuar publikisht se komunikata nëmër 59 është shkruar nga Hashim Thaci. U shprese dhe pocitoj, Hashim Thaci, surreqës politikë u shëkës, e di shumë mirë, se as një komunikat u që kësë nuk është lëshuar nga ban me qëllim që përqaj u që kënë. Këtu mbjën fitimin. U zërë kërës një të e tha, po citoj, a shimë tha që e di që, se që nga viti 1998 të gjitha komunikatat ja shkryuar në Kosovë, mbjën fitimi të. Rejep Selimi doli në televizor në nëntorë të viti 2019 dhe e konfrontojë ato që farë kishtë të thënë, Zotë i Thaci, se shtabi përgjishëm së kishtë të bëndë të farën me komunikatën 59. Zotë Selimi, që e kemi këtu në diapozitivin C14, i vërë i gjerë në vend dhe tha se në fakt ishte të rashim thashi vetë a i që kishtë të shkryuar komunikatën për stërnë nëtë. E ka shkryt një individ dëshakec pajtonë, gjëtësështë. Por shkryt... ajo është hashim thashi. Hashim thosh, ka publikuar komunikatën 59, komunikatën 59 është hartus dhe lshosh, është Hashim thosh. Duke konfirmuar një herë e mirë atë që familja Geci dhe mbështetësit e tyre kanë thënë për vite me radhë. Kjo dëshmi përbën një moment kyç për familjen Geci, e cila prej kohësh ka kërkuar drejtësi për vrasjet dhe plagosjet që kanë pasuar pas publikimit të komunikatës gjatë luftës. Fadil Geci do të dëshmoj kundër udhëheqësve të lëvizjes popullore të Kosovës. Të cilët ai dhe familja e tij i kanë akuzuar për tradhë kombëtare dhe për lidhje me interesat pro-ruse dhe pro-slave. Sipas tyre, kjo organizatë u konvertua më vonë në Partinë Demokratike të Kosovës dhe qëllimet e saj kanë qenë gjithmonë përfitimet klanore dhe kriminale, në dëm të interesave kombëtare. Në një reagim të fundit, Gani Geci, vëllai i Fadilit, ka bërë thirrje që kjo seancë të ndiqet me vëmendje nga publiku dhe të bëhet një analizë e thellë mbi faktet që do të dalin në dritë. Familia Geci ka qenë për një kohë të gjatë në qendër të përplasjeve politike në Kosovë, dhe kjo seancë shihet si një mundësi për të nxjerrë në pah të gjitha padrejtësitë dhe për të kërkuar llogari për aktet kriminale që janë bërë kundër tyre. Në postimet e tij në rrjetet sociale, Gani Geci ka inkurajuar avokatët dhe palët kundërshtare që të bëjnë pyetje të thelluara dhe të ndihmojnë në nxjerrjen e të gjitha fakteve që lidhen me rolin e komunikatës 59 dhe motivet që kanë qendruar si pas saj. Sipas tij, kjo seancë nuk është thjesht një përballje personale, por një përpjekje për të çuar drejtsinë përpara dhe për të çliruar Kosovën nga klanet kriminale që, sipas familjes Geci, kanë pasur ndikim të dëmshëm në zhvillimin e vendit. Në video intervistën e tij Recep Selimi në Debat Plus, të cilin e publikoi gjykatën speciale, Recep Selimi ka shpjeguar se komunikata e shkruar nga Hashim Thaçi kishte për qëllim goditjen e kundështarëve politik të ushtrisë qyrimtare të Kosovës, në veçanti lidhjes demokratike të Kosovës dhe figurave si Gani dhe Fadil Geci. Përbalja e arshme në hagë shënon një moment të rëndësishëm për të gjitha palit e përfshira dhe pritet të sil në dritë të reja ambinjari që përfshim vrasit e dajakut dhe kastratit, si dhe plagosin e të tjerve. Ndërsa data e seancës afrohet, tensionet po rriten dhe pritë shmërit janë të mëdha. Familia Geci shpreson që kjo përbalje historike do të hedhë dritë mbi të gjitha ato që kanë dodhur dhe do të siguroj drejtësi për të gjitha ta që kanë humbur jetën ose janë dëmtuar si pasoje për plasive politike të asajkohe. Gjithashtu në anën tjetër publiku mezi për të qarimin e kësaj teme redh vrasjeve të pas luftës. Rasti i komunikatës 59 është më shumë se sa një qështi personale apo familjare. A i përfaqëson një përplasje të gjatë mes dy bloqeve të fuqishme politike në historinë e Kosovës dhe mund të shërbej si moment i rëndësishëm për të formësuar të ardhme në drejtsis dhe politikës në vend. Sa do të jenë pritë për këtë seancë, ajo do të mbetet një nga njarjet më të rëndësishme të vitit për Kosovën me pasoja të gjera për të gjitha palet e përfshira dhe mund të jetë vendimtare, se si do të vendoset për apo kundër lirimi të ishkrerve të ushtrisë qyrimtare të Kosovës.